Kuku. Më hine. Hmm? Më hine. Kush t'hine? Ha? Kush t'hine? Qe kja koplini. Më hine në vesh kjo. Leblebia? Po. Gjithë ke njeri, i në leblebia në vesh. Çka në vesh? Kush me shku në vesh? Ja be, prit, prit. Kuku. Ama ta kqyri njëherë. Ec, ec, Ha? ama, ama të kqyri. Ha të be kqyre? Nxirre. Po, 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 Ko, ko, çfarë veshi, ko, çfarë veshi. Hey. S'ki nevoj me thonë të dy here ku, ku, çfarë veshi. Mërë ma kthej me e hë, se të paska bo veshi si shpellë e Gadimës. Po, po, mirë e ki, se në me, po do kësi gjena i Rahimës. Shebe ku i bje men gjena i Rahimës. Kuku. Kuku. Qa ka bëhet mëre? Zadhan së ministrit për 28 nëntor leblebia hin në vesh. Qas një një. Hajde. Hajde, hajde. Hajde, shtënë. Kjo që ka bëme me këto? Që në këto të vecis të me marrës në vesh? O, me ta nxirr leblebin. Ha? Leblebin me ta nxirr pi veshi. Me qeto, ha? Po, po, ondin e pa ta nxirr. Ondin e pa ta nxirr me qeto pi grope kur patron. Ha, ha, ani, haj, po, shtënë. Shtënë, veç po të marrë kush. Hajde. Jepi, jepi, jepi. O, zërë tash, zërë. Qeto pa më...